Në këta dy muaj e gjysmë të fundit të këtij viti, SPAK duket se nuk do t'i godas autorët e krimeve ekonomike e çnjërzore si Qes Dia. Kompleksi Partizani lan fillet PPP-t në Shëndetësi, Gërdeci, 21 janari e të tjerë. Me një pazar të heshtur, 25 prokurorët dhe hetuesit e SPAK-ut kanë vendosur që deri më 31 dhjetor 2022 t'i lënë heshtje këto dosje të rënda kriminale që kanë për autor politikan të lartë. Me këtë marveshje në shkelje të kodit të procedurës penale dhe detyrimit për të kryer detyrën, shefi SPAK-ut Arben Kraja dhe vartësit e tij kanë rënë dakord si në gjuetë derash që deri në fund të vitit të mos dorëzojnë asnjë procedim për gjykime e urdhër arresti. Jo për qytetarët e thjeshtë, sepse me këta SPAK do plotësoj evidencat e bilancit tre-vjeçar për të treguar se ka goditur ashpër e masivisht krimin dhe korrupsionin. Por do bllokohen vetëm dosjet e pushtetarëve dhe politikanëve VIP, familjarëve, ortakëve e të fortëve të tyre, ndaj të cilëve ka kallëzime penale e ka nisur hetimet për afera korrupsioni, trafiqe, pastrim parashe, vrasje. Belerët e SPAK-ut bllokimin e kanë bërë me justifikimin se gjatë muajve tetor-dhjetor SPAK është në proces zgjedhor dhe riformatim të stafit, proces që sipas tyre dikton pezullimin e veprimeve për të çuar dosjet në gjykat, për të ndjekur seancat dhe arrestimet. Këtë broçkull nuk e beson askush, prandaj bëhet pyetja logjike e morale për SPAK-un. Pse bllokimi i veprimeve penale po bëhet vetëm për dosjet e krimeve me autor pushtetare, politikan të lartë dhe familjar? Ortake trafikant të tyre si Qes Dia, Kompleksi Partizani, lanë fillet PPP-t në Shëndetësi, Gërdeci, 21 janari, kullat e të tjerë. Me këtë pazar të heshtur në zyrat e SPAK-ut iku dhe kjo vjesht me konferenca e spërdredhjet Arben Krajës dhe vardzve të ti, të cilët deri tani janë gjunjëzuar hapur para pushtetarve. Siç është rasti i mosthirrjes së Edi Ramës, Erion Veliajt dhe Arben Ahmetajt për lanë fillet, i Sali Berishës dhe dhëndrit të ti për Kompleksin Partizani, dhe i çiftit Metaj Kryemadhi për lobimet e operacionit plastike. Në janar me shefin e ri në krye që do të jetë njëri prej tyre, trimat e SPAK-ut do përbetohen se pranvera 2023 do jetë hidhur për krye hajdutët e politikës dhe të fortët e lidhur me ta. Kështu qoftë, por ka gjasa që nga fillimi i pranverës do dalin e do thonë. Me që ka zgjedhje duhet stabilitet, dosjet e Ramës, Agatçit, Berishës, Metajt, Mediut, Beqes, Rulit, Imamit e të tjerëve do shtyhen për vjeshtën tjetër. Kështu është tyr prej 30 vitesh pa prekshmëria e kollaregjinjve që ka në dorë kulaçin dhe kërbaçin dhe shefave e zyrtarve të drejtësis. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.